Събъртът, папа. Да джой не бъдам маскаран, но пьют тим се и бъртас. Пусти ме ти гриеш, кундра бабай тен, кундра турети камбер кокен, Hamër e por, çfarë ke për të them? Ç'të them? Ju keni folur gjithmonë. Si mora nuk ke se çfarë të thuash? Të thuash kush të nxiti? Kush ta mbushi mendjen? Askush. Jo, është e pamundur, po s'ke atë mend ti qrabeci,